me bibër, nuk ka viktima, vetëm disa shtupitë të mturë dhe panit të banorë që kaluan natën jashtë. Lëkundje të ndjenë, po sotë dhe vazhdonit. Parlamenti i ri hapet sot pasdite pa deputetët socialistë. Presidenti Topi në një mesazh të posaçëm kërkoi opozitës të mos ndjekë bojkotin. Javën tjetër eurodeputetët votojnë për presidentin e Komisionit Evropian. Barroso thuhet se ka mbështetjen e liberalëve. Mirëdita, jemi së bashku me lajmet orës 13 në Alçat. Lëkundjet e forta tërmeti ka ndërtuar Shqipërinë gjatë natës. Sipas të dhënave të Institutit Sizmologjik, tërmeti ishte me intensitet 7 ball, me epiqendër në fshatin Gjuricë të Dibrës, rreth 19 km në jugvindje të qytetit të Peshkopisë, ku janë shënuar edhe dëme të mëdha materiale. Nuk ka të dhëna për të plagosur, por banorët e fshatrave të Dibrës e kaluan natën jashtë nga paniku. Lëkundja e parë u regjistrua mbrëmë rreth orës 23:52 minuta dhe deri në mëngjes pati rreth 100 lëkundje të tjera, por me intensitet më të ulët. Sizmologët falemërojnë lëkundje të reja pasi epiqendra është zonë sizmike në aktivitet. Një tërmet i fuqishëm rreth 7 ball me epiqendër komunën e Gjoricës rreth 19 km larg Peshkopisë ka tronditur jo vetëm zonat përreth, por edhe mjaft qytete të tjera të vendit, si Tiranën, Durrësin, Laçin, Kavajën. Lëkundjet sipas sizmologëve kanë vazhduar deri në orët e para të mëngjesit të sonës dhe kanë qenë rreth 100 të tilla, por fuqia e tyre ka qenë më e ulët. Sipas të dhënave paraprake sipas sizmologëve, tërmeti ka shkaktuar vetëm dëme materiale në banesat e komunave përreth. Atë rritmi sizmologjik dje në orën 23:40 minuta ka registruar një tërmet mëndësi 5.4, si pas shkallë së rritë, dhe intensitet në sipërfaqe dhe 7 balë. Tërmeti ka shkaktuar dëmtime, si që dhe është dhe nga sita e emergjensës, dhe duhet them që aktiviteti sismik ka vazhduar, gjë që është normale, për rastet të ngjarjeve të madhësi të tillë, dhe i tani kemi rreth 100 pasgoditje, pak prej të cilëve janë të madhësisë mbi 4, mendojmë që pasgoditje do të vazhdojmë për një farë periudet, disa ditë, deri sa dukuria të shuhet. Si pas sizmologëve, epiqendra e tërmetit ka ndodhur në një zonë shumë të njohur sizmike në vitet e mëparshme. Tërmeti ka ndodhur në një zonë shumë të njohur sizmike, është para shumë zona ku ndodhur tërmeti një për si vitit 66, 30 ndore, që ose kitonë, që nga kjo pikpamje nuk ka në gjë të re, bëjt fja për thyrin tektonike aktive për zonë sizmogjene Elbasan Dibër, mjaft e njohur në të shkuarën për tërmete të madhësisë së tillë, por edhe më të madhe. Sizmologët thonë se aktiviteti sizmik do të vazhdojë edhe në ditët në vijim, derisa të shuhet plotësisht.